një konkluzion të këtij lloji. Kush e ka nxjerrë këtë konkluzion? Tash unë nuk mund të them emra se kush e ka dhënë. Unë e kam dëgjuar nëpër studio për arritur në konkluzion. Ne do në emisionin e kemi përpiqemi të kuptojmë çfarë ka ndodhur dhe jo të bëjmë gjyqin e kolegëve. Për atë që jo jo po flas për gjyqin e kolegëve, më që nisi një nga kolegët tuaj, unë po e vazhdoj në një emision televiziv. Në rast se do duhet 20% informacion për ngjarjen dhe 80% analizë e faktorëve që kanë sjellë këtë ngjarje, e okay. Por në rast se ngjarja është e përmbysur dhe unë duhet të dëgjoj, po të themi kot, si specialist, të marr Armandin se e kam mik. Armandin duke më treguar që plumbi ishte këtu, hyri atje, arma ishte ngjyrë e kuqe, jo ngjyrë e shile. Po çfarë të keqe ka don teknikë? Edi kur do isha unë, edi kur do isha kundër unë, kundër saj. Do isha kundër kur ndonjë gazetar bëhet palë me bandat, kur ndonjë gazetar shtrëmbëron faktet, po kur thuhet faktet nga e vërtet absolutisht pa. Jo, more, është e tepruar more buri dhe ka është e tepruar more. Po Ferdinand është relative, Ferdinand është relative dhe këto teprimi apo jo teprimi se është e tepruar. Se kemi paradoks këtu, po është e tepruar. Ne kemi akses. Ferdinand keni gazetar kronike gjithë jetën. Ta mbarojmë të lutem. Se nuk morët me kulturë pastaj. Një sekond. Ne kemi akses si gazetar te prokurorët, te hetimi, te policët që kanë ndjekur ngjarjen e tjera e tjera. Pra ne shtyhemi aq shumë dhe kemi shumë informacion. Edhe si ka ndodhur mekanizmi i ngjarjes. Dhe ne vim edhe u themi popullit, shiko kjo ngjarje ndodhi kështu. Ne po mësojmë stereotipe si bëhet një vrasje dhe si fshihet një vrasje. Pse nuk shikojnë Netflix, nuk shikojnë filma, nuk shikojnë nga kronika tona dhe vansojnë. Po jo, kemi bërë kokën damla, more, ditë për ditë. Ua kemi bërë kokën damla. Unë kam qenë tani me ngjarjen e fundit, se ma solli kjo, historie e fundit që vrau babaj. Në bisedë aty po thoshin, po sa i trash ai, tha një kolegu jon, sa i trash ai, tha, si e hodhin në pusta, nuk gjetë një mënyrë tjetër për ta zhdukur. E kupton mëmsin, e kupton. Këtë po themi shqiptarve, si bëhet një vrasje dhe si të shpëtojmë t'ja hedhim, që mos nga kapi shteti e t'na fusim burë. Këtë po mësojmë me ka shumë informacion sa japin. Pra, edhe njerë, ajo duhet ishte e sakë, t'japim 10 minuta qëfar ndodhi dhe t'bëjmë analizë. Pse ndodhi dhe pse dhe si duhet për këtë ju kam virur të katërve sot. Kjo është. Po si pasteje dhe pastaj Sokoli. Përse ndodhi kjo kërmishë në Vlashit? Përse ndodhi? Konflikt në familje për punën e legve. Po i merë ti, po i vjetun, po ti po i qonë me ndërë me kurva, ti po i qonë andej. Po kjo problem. Kjo janë legte familje, janë kursimet e vlezve, motrave, kam punuar jashtë. Babaramu të ktheu borgjin. Skama t'ju brënda. Të ktheu borgjin me pytjen. Atë do të përgjigje unë. Kjo e Shën Avlashi ndodhi, se organet lisbatuse nuk vepruan drejt me ngjarjen e parë. Shoqëria është degraduar në atë formë sa familja duket sikur është e shkëputur nga tër shteti shqiptar. Duhet harrojmë edhe brenda familjes rendin e ruan shteti. Shoqëria në përgjithësi është e pa edukuar me ngjarje të cilat do duhet që të çojnë në faktin që jeta është themeli i çdo gjëje. Të gjitha tjera rregullohen, jeta nuk kthehet më. Shkolla, arsimimi, edukimi janë në nivellet zero sa po arrim në ngjarje të këtij lloji. Për këtë kishe fjalën për shkakun e ngjarjes së dorës. Po. Njëta pyetje për ty, Sokol. Babaramo, pse habitemi ne për një ngjarje si Shën Avlashit? Pse habitemi për një ngjarje si e... Jo, për të habitur, Sokol, se don të vrasi djali babain për 10.000 dollara, për sa e vrau? Duket pa. Po dhe edhe për 10 milion është. Ore, për shumë. Do me thënë, nuk e bëj kotë vetëm në, nuk e bëj kotë si pyetje. Në dramat greke të 2500 vjetëve më parë, do në përmënda Atridët, për Batut më parë, do në fillim të emisionit. Të habit një ngjarje kriminale kur ndodhë, dhe me atë që shëqëron, do shta 2 avë ose 3 avë në vazhdim. Por këtu ndodhë një tjetër ngjarje kriminale që e fshe ngjarje në tjetër. Pra, nëse ngjarja Shën Avlashit kishte atë vrasje, në Maliq bashkëshorti tentoi të djeg bashkëshortën, pra. Është vazhdon të jetë në gjendje shumë të rëndë në spital. Pra këtu ka ngjarje dhe unë nuk mund të bëj dakord që ne gazetarët e kronikës që jemi të gjithë këqin dhe këto kurbat e larta të vrasjeve dhe të krimit që kanë për shkak të fajit. Jo, më shfajon. E para. E dyta. Nëse më lejon, mua s'më lejohet bëj konsiderata, po ju gazetarët e terrenit të kronikës jeni pjesa më e shëndoshë medias. Vazhdo. Gazetarët e terenit, po them. Faleminderit. Jo ata që... Ka dhe që bëjnë dhe zëdhënësin e bandave. Pa diskutim. Ka dhe që bëjnë zëdhënësin e bandave. Pa tjetër që ka, sepse në mesin e shumë personave ka dhe që kanë problemet e tyre. Që bëjnë palë me njërën bandë, kundër bandës tjetër.
Patjetër. Ngjarja e Shëna Vlashit, shiko, kam përshtypjen që edhe nga ajo që është zbuluar deri më tani, konflikti ka nisur